Falënderit kryesues. Unë sfari kisha kërku prej teje se ekziston një rregullore që përcakton kriteret e mbajtjes së seancës. Ata që janë të interesuar, që janë asamblesë, s'kan vullnet më dëgju këto fjalë, le të lirojnë son dhe mos na pengojnë. Kjo le të jetë si vërejtje në emër grupit PDK-s. Drejtar dola këtu jo për të replikuar, por për t'ju dhënë më shumë sqarim dhe informata. Na e dim sot që informata është gjithçka, dhe kjo është ndobi edhe për gjendjen e arsimit. E thash më herët dul fjalëtan që nëse ngohen variantet pozitë opozit, ka me dalë që po diskutojmë për dy komuna. Në fakt jemi tu bisedu vetëm për komunën e Podejevës. Nuk mundesh me marr gjendjen pa shpërshëm nga ajo që është trashëguar. Unë të kuptoj ty që politikisht të mund të jesh përgjegjës. Me këtu me ty pajtohem shumë mirë. Mirë, po ty t'jap një variant, sepse këtu jena për të bashkënuar, për të ngritur gjendjen në arsimin, po dhe edhe cilësinë e arsimit. Po t'jap një variant. Unë kam ngritur shqetësimin që filozofi ose gjeografi ka dhënë gjushi, ka dhënë muzike, ka dhënë edukat fizike. Kjo është ai labirinti që u kriju edhe vështirë për me dalë. Do të me ju bëni skanim çdo shkollë nivel komunës Podujevës. Del fjala tek kriteret cilës kanë mujtë me realizu është fjala për një trajnim. Unë përgëzoj ty që ke dhënë me shumë sukses sa trajnim. Kam dëgju fjalë shumë të mira, mu më vjen mirë që në lapja. Për ti e din shumë mirë, drejtor se ka pas drejtor shkolla cilës kanë mujtë mi kalua test. Skena kuadra, kush me përgadit të kuadra? Atëherë, drejtoria komunale arsimit, në tarmën duhet me ndoj ma mirë se kënd për dërgën ato trajnime. Mos dërgoj njerë studenta, ose njerëz me bachelor, po dërgoj njerëz profesionist që përmbushin kushtet si pas kriterës që në tarmën me qënë drejtor shkolla. Ja, kërë, falënderit. Kështu që këto mos e merë si replik, mund vjen mirë që na dhe shumë informata, na kur kush me zërë së në gashtia, as ti mu bu drejtar, as mu asamblej sa sjerë. Ska nevoj këto me marë menate politike dhe kërgjë personale. Unë me ndaj që meri si informata se të nevojiten. Edhe ti është i bindun këto që au thanë këto, edhe ata emra që i kemë po për hirë korekcis dhe familje dhe emra këtyne nuk po i bojmë publike, ato e në faktit vërtet atë provume. Edhe nuk mundu me thonë që ata se janë pjesë e arsimit komunë e Podujevës, sepse gjendje jo është tja. Nuk është gjendja në komunë e Podujevës vetë në e më shpërnda librat me ko, a jenë pranu me ko, a ka pas interesum dhe a ka pas konkurencë. Shikojnë i gjendin brengja shuarë është, falimdhe.